zhurma e shkaktuar në parlament dhe mos funksionimi normal i komisioneve parlamentare i pa mundësojnë publikut që të kuptoj se qëfar bëhet, ndaj kjo mënyrë është një keqe që vijon prej muajsh në dobi të një grupi të vogël dhe në dëm të qytetarve të shumët. A të qëfar do edhi rama të arri, i a mundëson kjo mënyrve primi e stisur nga interesa personal, nërsa për publikun, kjo është një dëm i math i pari kuperushëm dhe me pasoja për të ardhmen. Ky vendim i pa precedent i majorancës socialiste, si qëllim të vetëm ka këthimin nga teritore të mbrojtura në troje për ndërtim, në shërbim të klienteve të saj të cilët lekët që marin nga qeveria i investojnë për të mbajtur gjallë konfliktin në radhët e opozitës. Akti i qeveris nuk është vetëm i rëndë, por a i cënon edhe që ndrëshmërin a fat gjatë të mjedisit dhe të trashëgimis kulturore. Partia Demokratike është e vendosur, ndaj në momentin e parë që ajo do të vi në pushtet, do të ashfuqizoj këtë liqë.